që kam qeshur gjatë dhe thashtë t'ja lexoj Luarit se Luari është aq sportive si mundesh ti me unë gjithë një buri të martu ashtu. Po se kur t'ja në gjithë më buri martu ashtu. Të mere dhe për atë. Jo, në gjithë ajo nuk ka faj se është dëmtuar gjithë bota që kur Brad Pitt i la Jennifer Aniston për Angelina Jolie, që ju në gjithë burit martuar. Nuk ka faj bota, të themi të drejtën. Po jo, seriosisht, për dërsa e para Ariana nuk e afrohet njëri, jo unë, po se dashet jetë. Krasohet me Arianën aty në letëzove, kishte shumë komente në YouTube që thonin sozi Arianën. Oh, është flattering, se ajo është super e bukur dhe shumë e mirë, kështë që unë nuk zova kur e thanë, po ideja dhe klipit që në fund fare më në fund u takuan, pra që gjitha i malë, në la korona të vidim Shqipëri. Nuk është që bënin një krasi me zërin të një mix me Selvana Gjatës dhe Kaltrina Selimit. Po këta janë gjëra cute, për shumë edhe erës kur i thanë Rihanna me Sian, janë gjëra shumë të lezeshme, unë madje i përgëzoj njerëzit që kanë kaq shumë idera.